Mundësia e punësimit të shpejtë bën ekonomiku një prej degëve më të pëlqyera për të ndjekur universitetin. Rreth 43% e maturantëve që kanë aplikuar për shkollë të lartë këtë vit kanë zgjedhur këtë fakultet të Universitetit të Tiranës. Janë 15.700 aplikime, 8.500 aplikantë. Kjo shifër tregon faktin e besimit që maturantët, familjet e tyre kanë për Fakultetin e Ekonomisë, besim i konfirmuar nga realiteti i punësimit të tyre. Dekani Dhori Kule, një ditë para nisjes së regjistrimeve, shqetëson maturantët që duan të bëhen pjesë e Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Tiranës dhe i fton të ndjekin hap pas hapi lëvizjen e kufirit në listën e fituesve. Sikur të regjistrojnë të gjithë ata që janë shpallur fitues tek lista, mbeten 291 vende të lira, vende të cilat janë të lira pasi janë shpallur fitues në një nga katër degët e Fakultetit të Ekonomisë. Përveç faktit që nga ata që janë shpallur fitues mundet të regjistrohen, sikur është praktika e çdo viti, në universitetet dhe fakultetet tjera. Maturantët të mos nxitojnë në qoftë se ata kanë vendosur që të jenë studentë të Fakultetit të Ekonomisë. Regjistrimet këtë vit do të zhvillohen me dy raunde. I pari do të ketë 7 faza 48 orësh, ndërsa i dyti do të zgjas 3 ditë. Në përfundim të tyre, kandidatët për student që nuk janë shpallur fitues në asnjë degë mund të regjistrohen në fakultetet me kuota bosh.